Mund ta ngrim pak zërin në studio, lutem regjis. Është e pamundur të identifikohen fytyrat në këtë video. Edhe ne jemi munduar shumë realisht, por është e pamundur. Është një klab nate. Kështu fliste, i gjatë të ngës fliste. Në zëri. Jasha. Se ka shumë të ngjashëm, e zëri, ka të kalë dhe 5 vjetë.